Formimi I forcave armatosura të Kosovës, ushtrisë së Kosovës, vazhdon të jetë një qëllim I paralizueshëm për Prishtinën zyrtare. Ja, tani pas shpallës së zgjedhjeve të jashtëzakonshme, të mbajtur me 11 qershor, çështja e formimit të ushtrisë së Kosovës do të jetë një nga prioritetet edhe për legjislaturën e tretë radhazit të parlamentit të Kosovës. Ju përkujtojmë se në të kaluarën gjatë koalicionit LDK-PDK lista serbe nën kryeministrin Isa Mustafa Çështja e transformimit të FSK-s në FAK nuk erdhi fare në rend të ditës për të votuar në kuvent, pasi që ishte e qartë se lista serbe nuk do ta votonte atë. Mos transformimi I FSK-s në ushtri mbetet peng I listës serbe, kishte arsyetuar mungesën e caktimit të rendit të ditës për shqyrtimin e kësaj çështje kryeministri në largim Isa Mustafa, gjersa iniciativa kryen vetja e kryetarit Tashim Thaçi, që të shkohet duke anëshkaluar ndryshimet kushtetuese mbeti vetëm një premtim I politikës ditore. Edhe kërcënimi I tij se nëse nuk formohet ushtria e Kosovës, ai do të jap dorëheqje nga posti I presidentit, ngeli një tjetër premtim I paralizuar. Megjithëse u krijua përshtypja se ekziston një konsensus I të gjithë aktorëve politik shqiptar të Kosovës që të shkohet në transformimin e FSK-s në FAK me anë të ndryshimeve ligjore, duke anashkaluar komplet nevojën për ndryshimin e nenëve kushtetuese për të cilat nevojitet edhe vota e shumicës së deputetëve serb dhe të minoriteteve, kundërshtimi fort I partisë ndërkombëtare e posaçërisht SBA-ve dhe NATO-s zbrazi klasën politike shqiptare të Kosovës nga realizimi I këtij qëllimi. NATO dhe SBA-t shprehen shqetësimin e tyre me nismën e presidentit të Kosovës Hashim Thaçi, që me një ligj të transformoi forcën e sigurisë së Kosovës në ushtri të Kosovës. Sekretari I përgjithshëm I NATO-s Jens Stoltenberg duke treguar se me atë telefonit I ka thënë jo Thaçit dhe Mustafës, zyrtarisht do të shprehet. U kam përcjellë shqetësimet serioze të aliatëve të NATO-s në lidhje me propozimet e fundit nga autoritetet e Kosovës për të transformuar forcën e sigurisë së Kosovës në një forcë armatosur, pa bërë ndryshimet e kushtetutës. U kam bërë të qartë se hapat e tillë të njanshëm janë të padobishëm dhe u bëjë thirrje autoriteteve të Kosovës që të mbente në kontakt të ngushtë me Beogradin, thuhet në deklaratën e shefit të NATO-s Jens Stoltenberg, I cili gjithashtu ka shtuar se NATO e ka mbështetur zhvillimin e FSK-s si një forcë profesionale duke shtuar multietnicitetin në rrallë të saj. Struktura, mandati dhe misioni FSK-s janë një çështje për institucionet lokale të Kosovës në përputhje me të drejtat e tyre kushtetuese. Megjithatë, nëse duhet që mandati FSK-s tani të zhvillohet në një mënyrë të propozuar, NATO do të duhet të rishikojë nivelin e saj të angazhimit, sidomos në drejtim të ngritjes së kapaciteteve. Unë e bëra të qartë gjatë vizitës sime të fundit në Kosovë dhe e kam përsëritur edhe në bisedat e mia telefonike sot me presidentin dhe kryeministrin. Do të thoshte Stoltenberg në deklaratën zyrtare nga seria NATO-s. Idenë për transformimin e FSK-s me legjë në ushtri të Kosovës e kundështoi edhe ambasada e SBA-s në Prishtinë. Në një deklaratë për media të kësaj ambasade thuhet se Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të shqetësuara për synimin e paralajmëruar të Kosovës për ndryshimin e mandatit të FSK-s pa amandament kushtetues. Një kërcënim I qartë I mbështetëve më të mëdhenj deri tani të FSK-s. Amerikanëve se thjesht do të ngrinë të gjitha ndihmat dhe të gjitha aktivitetet me FSK-n e transformuar pa ndryshimet kushtetuese, pra pa miratimin e deputetëve serb në kuvendin e Kosovës, ja ka përkujtuar edhe njëherë rastin e humbur në legjislaturën paraprake, kur në kuvendin e Kosovës komunitetin serb e përfaqësonin disa politikanë tjerë me qëndrime më liberale dhe më të afërt me qeverinë e Prishtinës, atë botë u dhëshën nga Hashim Thaçi. Tash mund të themi se ndoshta do të kishte qenë më mirë që LDK-ja dhe deputetet e opozitës të pranonin edhe një mandat me vendet e rezervuara për komunitetin serb dhe minoritetet tjera, të cilat ishin të gatshëm që për këtë favor të votonin formimin e forcave të armatosura të Kosovës. Ngel shpresa që në legjislaturën e radhës, politikanët serb të Kosovës që kanë fituar mandatin për kuvendin e ri të Kosovës të kenë një qëndrim më fleksibil karshi kësaj çështje. Zotën edhe fushata parazgjedhore tek serbët e Kosovës ishte dominuar nga etiketimi se këta janë më pak patriot dhe do të votojnë ushtrinë e shqiptarve, gjësa ne jemi kunder dhe kemi për krajnë e Beogradit. Si do që të përfundon kjo çështje, është e qartë se palet kundërshtuese kësaj radhe janë të ndara qartazi në vija etnike, shqiptarët pro ushtrisë, serbët kundërsoj. Argumentet dhe qëndrimet I kanë të bazuara plotësisht në simbolikën politike, pasi që shqiptarët e shohin formimin e ushtrisë si halka e fundit në rrumbullaksimin e shtetësisë së Kosovës
diçka që Beogradi zyrtar dëshiron gati në mënyrë dëshpëruese ta pengoj. A ekzistojnë marrëdhënie, besoj që është përgjigja shumë e thjeshtë, relacione institucionale mes qeverisë Kosovës dhe asaj së Serbisë në fushën e sigurisë, kur spaku flasë hard security, dhe më thonë, nuk ka. Unë besoj dhe e di që ka relacione mes policive të Kosovës dhe të Serbisë që shkojnë për mes e Uleksit, sa i përket sigurisë së mbrendshme, dhe më thonë, lufta kundër terrorizmit dhe ngjashme, edhe kundër krimit organizum, por në relacionet e Kosovës me Serbinë, tash për tash Kosovën e përfaqëson NATO. Kosova është e përfaqësuar prej NATO-s, edhe unë përkundër gjithave që fliten nëpër media, përkundër kësaj ta quaj panike, frike, përkundër këtyre tensioneve që janë kriju kohëve të fundit, nuk shoh ndonjë rrezik real që diçka dramatike mund të ndodhë në Kosovë ose në Serbi në aspektin e sigurisë. Nëse si kërcënim sigurisë e konsiderojmë në konflikt ushtarak, themi. Po smislu bezbednosti, odnosi Srbije i Kosova su veoma konfuzni, oni su veoma nestabilni, mogu se lako poremetiti i destabilizovati. Veliki uticaj na te odnose imaju zemlje u regionu i drugi strani faktori, da tako kažemo, i mogu doprineti i poboljšanju stabilizacije bezbednosti situacije i odnosa između Srbije i Kosova. Srbija se plaši ekstremista na Kosovu, Kosovo se plaši ruskih migova i međutim mislim da je to odlačenje malo pažnje s jedne strane, a sa glavnih problema koji muče i Kosovo i Srbiju. Podgovor je dvostruki. S jedne strane, ako svi na Balkanu želimo da budemo dio jednog mehanizma saradnje sa zapadnim zemljama, onda se očekuje da se sve zemlje regiona ponašaju partnerski. I da se razumemo koliko god u ovom trenutku to bilo tabu tema na razvalinama jednog vrlo mučnog rata, jednog građanskog rata, nastale su samostalne zemlje na području bivše Jugoslavije koje eto sada učestvuju u zajedničkim vježbama i između Preševa Bujanovca je baza Jug gdje dolaze na obuku koju vode američki marinci na prostoru vojske Srbije u sradnji sa srpskim instruktorima, a na kojoj su učestvovali i pripadnici hrvatske vojske, vojske Crne Gore, vojske Bosne i Hercegovine, vojske Makedonije. I naravno, kad se optimistički gleda na budućnost Balkana, stvaranje tih posebnih mehanizama u jednom momentu će prevazići taj tabu teme kosovska vojska. U onom trenutku jeste tabu iz političkih razloga, ne iz nekih stvarnih bezbjednostnih pobuda. Jer stvarne poglede na bezbjednostne prilike Srbija jasno pokazuje činjenicom da u priličnoj mjeri je relaksirano prisustvo kvalitetnih jedinica vojske i policije na području Preševske doline i kopnene zone bezbjednosti, a te snage su premještene duž Drine. Tamo postoji ozbiljan problem. I tamo zapravo, ako govorimo o onome što nije medijska prezentacija, što nije stvaranje nacionalizma u novinama, vidi se i realno postoji stvarni bezbjednostni problem. I zato nije nimalo slučajno što su još prošle jeseni snage žandarmerije napustile kosovsku... Nije slučajno zašto su snage žandarmerije Srbije prošle jeseni otišle iz baza koje su postavljene za kontrolu kopnene zone bezbjednosti na jugu Srbije i premeštene su nove baze koje su formirane duž Drine, jer vehabije, ekstremisti koji se kreću na tom pravcu, znatno ozbiljni bezbjednostni problem predstavljaju, realan bezbjednostni problem, a dok priča o Kosovo i Metohije, matrica koja je stvorena kao navika u srpskom javnom mijenju da se koristi kad treba prepoznati opasnost, ali to je političko pitanje koje je neraskidivi dio paketa priča o regionu u euroatlantskim integracijama i naravno sa promjenom odnosa između Beograda i Prištine da u jednom momentu će nestati te stare tabu teme i da bismo mogli da zamislimo da svi sa Balkana zajedno vježbaju, eto recimo baš u bazi Jug u blizini Preševa.
fakt e ndikun në këtë në ngritjen e tensioneve mes dy vendeve në fillim këtij vitit. I pari ishin zgjedhjet në Serbi, domethënë zgjedhjet prezidenciale, ku fatkeqësisht domethënë ende në çdo herë që ka votime në Serbi, çështja e Kosovës, çështja e patriotizmit, nacionalizmit është ende faktor që determinon numrin e votave. Edhe ajo besoj ishte njëra prej arsyeve, sidomos për çështjen e trenit edhe për rihapjen e çështjes së Kosovës në opinionin serb. Edhe këtë e konsideroj si shumë pak të rrezikshme, pak të rëndësishme dhe diçka të kalueshme dhe diçka që u menaxhu mjaft mirë. Do të thon, u menaxhu mjaft mirë sidomos nga ana e qeverisë Kosovës. Do të thon, me një ta quaj soft approach. Pa noi demonstrim të madh të forcës rosu u dërgu deri diku, po jo ishte më tepër një posturing, si më thonë, një marje e pozës, se sa ndë një kërcënim serios për veprim real, më thonë, kundër dikujt. Edhe mendoj se qeveria sërbe natë gjatë asaj ngjarje paku edhe u turpnu, më thonë, arsye të unë të rjekjen e që pikën një farë mine që është vendosë aty ndër dekuru dhe këne ande, dhe me thonë, ata vetë e gjetën arsyen që të tërhiqen. E dyta e që është pak ma serioze, edhe që besoj dhëtë na përcjel ndoshta edhe një kohë, janë ambicjet ruse në region. Këtyne, në këtë 10-vjeçarin e fundit, ruset kanë fillu ta përdorin një metod, një praktikë e cila quhet hybrid warfare. Do të thonë luftë e cila përpara quhet luftë speciale, por tash ky është një emërtim i ri. Edhe këtë më së miri e kemi pa, do të thonë, në praktikë në Ukrainë. Naravno da svaki pozitivan korak u dijalogu između Beograda i Prištine na političkom nivou odmah donosi bezbjednosne koristi. Ali bezbjednosne koristi su posljedica političkog stava. Onog trenutka kada komunikacija između Beograda i Prištine bude normalna i bezbjednosni odnosi će biti normalni i tada ćemo moći da zamislimo da se prvi put susretnu oficiri pa vojski s ovog terena na nekoj zajedničkoj vježbi i da to ne bude kao sada tabu tema u kojoj jasno zbog političkih razloga koji su vrlo čvrsti, vrlo razumni, Srbija ako svoje ljude u uniformi pošle negdje u stranstvo i ako se tu pojave ljudi iz kosovskih snaga bezbjednosti, zadatak u tom trenutku pripadnika vojske Srbije da prekinu svaku komunikaciju i da odu sa te aktivnosti kako god da je formata. U ovom trenutku to je jedini način kako može da se postupa u skladu sa srpskom politikom, ali na političarima je da promene ambijent i da stvore neka druga pravila igre. Kohëve të fundit, gjithë Ballkani, vetëm Kosova, kalonin për një fazë krize. Ne ve patëm edhe në vizit, të më thonë, këtë vetë, përfaqësuesin e lartë bashkimit në zonë Mogherini, e cila, kom konsideruar disa herë, po e them edhe tani, pat një vizit që pësoj fiasko se për këtë tentative saj. Mirë po kjo kretë kjo destabilitet cilin ndodhin në Ballkan me të gjitha këto rrethona, pa i detajzu, nga se në moment që ti detajzojsha, atëherë kishim e kaluar në një fazë të konspiracionit, mundësisë lidhjes në lidhjes dy në dhe unë nuk parapelqej këtë lloj konspiracioni. Mirë po, kontroj që si pasoj e mos angazhimit të sinqert, si pasoj e pengesave dhe problemeve të fuqishme që patë Bruxelli me vetën e vetë, Bashkimi Evropian me vetën e vetë, atëherë liderët edhe Ballkani si tërsi, po spektri politik, ndodhen shumë jo procese zgjedhore në IRM, në Serbi edhe në vende tjera, dhe konform kësaj u kriju një klim që ishte e bashkëdyzume me rrethonat. Bruxelli kishte problemet e veta, ndodhen zgjedhje politike dhe në Ballkan veç filloshin përqohen një mesazh ose një fotografie destabilitetit. Mirë po, substanca e raporteve nuk u kërcnu, nëse kjo substancë po ndërtohet në proces, ne kemi procesin e Berlinit që quhet, si proces në cilin janë të përfshira të gjitha palët,
Mjen po politikat, brenda këtyre shteteve bën një farë lloj prove për të nxit ndoshta Brukselin. Dhe zonja Mogherini, duke prap mbi bazën e kabineve të veta të Brukselit, organizoi një konferencë ku i ftoi të gjithë vendet e liderët, ftoi tipit kryeministin tentativ që ishte zot Zaev në atë kohë, kryeministin në ndërheqje që ishte zoti Mustafa, kryeministit president që ishte zoti Vučić dhe ajo veshje zotit Roma, mua më la përshtypje më të madhe për arsye se i kallëzoi Brukselit që ndalni cirkusin se i përket Ballkanit Perëndimor. Mirë po, merrni hap pak konkret, të cilët nuk e kërcënojnë sigurinë, nuk e prekun tentativen tonë të vendeve të Ballkanit për eurointegrime dhe që të ndryshojnë një politikë e Brukselit këtu karshi këtyre vendeve. Kurse sa i përket përfoljeve se Serbia do të mund të futej me ushtrinë Kosovë. Jo, kjo ka qenë përfolje mediale që unë nuk kom besunte, mbi bazën e rrethonave që ndodhemi, sidomos edhe tani mas antarësimit të Mali zinë në NATO, mundësia e përdorimit e forcës nivellet lokale në kuptimin regionale është shumë e limitume. Në qovë se do të këtë diçka nivellin botëror, atë do të fshjetë dhe Balkani, mirë, po nivellet lokale nuk e shonë asë një mënyrë mundësin potencialit kërcitjes një rreziku të përdorimit të armëve për këto vendet e Ballkanit. Da li će se formirati vojska Kosova ili ne, to je više političko pitanje. A da bi se formirala vojska Kosova, treba se promeni član Kosovskog ustava 162 o bezbednostnim snagama, da bi se transformisale bezbednostne snage Kosova u vojsku Kosova. Realno, bezbednostne snage Kosova danas izgledaju na jednu malu vojsku, samo što ih to jedan naziv sprečava da oni to budu. Što se tiče budućnosti, da li će oni trenirati sa srpskom vojskom ili ne, i to je političko pitanje. Ja bi malo kritikovao Srbiju, zato što u prethodnih 3 godine, znači, postojala je srpska vojska u nemačkoj bazi, već 3 godine zajedno idu na vojne vežbe, u stvari u istom stroju stojalo je recimo zadnji put 99 srpskih vojnika u stroju pored njih pripadnici bezbednosti snaga Kosova. Ili ih priznajete ili ih ne priznajete. Nije korektno selektivno nepriznavanje, da to tako nazovem. Ne možemo mi uslovljavati NATO. Može Srbija da proba da kaže ako mi ćemo doći ako oni ne budu tu. Ali onda će Srbija videti gde stoji i kako stoji kod NATO-a. Jer za NATO su sad i Srbija i Kosovo partneri. Ali je to pitanje koliki je srpski nacionalni interes, da li je veći interes da srpski vojnici idu i u NATO bazi da vežbaju zajedno sa pripadnicima bezbednosti snaga Kosova ili da ne idu. To je već opet političko pitanje. Ali nije dobra poruka Srbima uopšte sama saznanje da naši pripadnici srpske vojske zajedno rame uz rame vežbaju sa pripadnicima bezbednosti snaga Kosova. Barija shtetit Kosovës ka determinuar dhe nevojen për të pas ushtrit vetën. Dhe kjo është diçka kryesisht në mërena normave të pasjes një substancë cilë e ndërton dhe e kalzon fuqin shtetënore në një formë ose tjetër. Konform kësaj, me borin e konkretisht me transformimin e forcëve të sigurisë Kosovës në forcët armatosët të Kosovës, atëherë unë konzëroj që do të ketë një kooperim, si që ka kooperim aktualisht për shemëll mes forcëve të armatosëra të Shqipërisë, ose të ishë gullikës që zëllatë më zëbënisë, dhe atyre të Serbisë. Edhe në këtë sektor, unë është që edhe forcët armatosëra të Republikës Kosovës me forcët e, dhe me thonë, e ushtrinë e Serbisë, do të mund të kishë një kooperim nivellive të barabarta. Pe histori ima neki svoje neminovnosti. Naravno, do ovom trenutku, kao Srbin, imam to kao tabu temu. I da u situaciji u kojoj je u ovom trenutku srpska politika, naravno da se i samo pominjenje vojske Kosova tretira kao nešto što nije prihvatljivo i nešto što bi moglo da predstavlja samo po sebi problem. Ali kad se oguli slike, kad se kaže dobro, a što to zapravo bezbjednostno znači?
Pa ne predstavlja ozbiljan problem, zato što nezavisnost Kosova je priznao ozbiljan broj država, od kojih su mnoge partneri Srbije na međunarodnoj sceni, a kosovske snage bezbjednosti jesu samo eufemizam za vojsku. Suštinski, malo toga mora da se učini da bi kosovske snage bezbjednosti postala vojska i sad insistiranje od strane Beograda je, naravno, politički svrsishodno, ako se gleda srpski interes prema Kosovo i Metohiji, naravno da je psihološko propagandno medijima jedan mehanizam pritiska, ali u bezbjednostnoj realnosti, da li će se neke snage zvati kosovskim snagama bezbjednosti ili vojskom Kosova, ne mijenja bitnu sliku balkanskih odnosa. Pa dash të paraqyqoj mundësit cilat kanë mund qenë përdorshme, qoftë nga iniciativa e prezidentit Haçi, qoftë nga të kundërshtarët e iniciativës të formatit që prezidenti Haçi e iniciaj për FSK-n. Konsideroj që presidenti Haçi me iniciativën e vetë për të transformuar FSK-n nga gjendje aktuale në gjendje tjetër, e cila do të ishte ekvivalente me shtetin e Kosovës, ka qenë tentativa për të që bloku diçka që është e bllokuar me kushtetutën e Kosovës dhe për të gjetë rrugë anësore. Mirë po, edhe kjo rrugë anësore, pamarsisht pse pati një reakim të fuqishëm, për mua shumë befasishëm prej partnerëve të Republikës Kosovës që ishin Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe NATO-s, ky reagim krijoi përshtypjen se nuk mund të kemi rrugë anësore si përket transformimit të forcave të sigurisë Kosovës në forcat armatore të Kosovës. Unë nuk e shoh dhe nuk e kam pa në asnjë mënyrë dhe në asnjë formë këtë iniciativë të prezidentit Thaçi për transformimin e FSK-s si tentativë për të bleku, siç do të mund të bënte me ligjin për reformën zgjedhore ose diçka që është më e afër prekshme. Për arsye se transformimi i FSK-s në forcat armatosura u bën nevojë edhe debat i cili në të gjitha kuluaret, qofshin politike, qofshin ushtarake, në Republikën e Kosovës morri hap. Dhe kjo ngelet ende si temë e hapur për Republikën e Kosovës për kompletimin e shtetësisë së Republikës Kosovës. Konform kësaj, unë konsideroj që presidenti Thaçi me iniciativën e vet vetëm ndeshi të gjejë një rrugë anësore për të mos ngucë kushtetutën e Kosovës deri te një reformim ose amandamentim i ri i kushtetutës së Republikës së Kosovës që është nevojë imediate jo vetëm për FSK-n, por edhe për çështje të tjera të cilat Kosovën po e bllokojnë në formatin aktual që ndodhet kushtetuta e Kosovës. Sve e rečeno, sa ustavnim, ne sa zakonskim. NATO i Amerikanci su dali zeleno svetlo Kosovu još pre godinu i po dve dana da se sve promeni kroz ustav, ne kroz zakon. Zato što jasno je da je potrebna dvotrećinska većina manjinskih zajednica, srpske zajednice i manjinskih zajednica, ne srpske i ne albanske, i ne albanske zajednice. Šta će političar? I kao svaki drugi političar, on će da kaže ono što donosi pozitivne poene u javnom mijenju. Tako da, kao političar, Taču je dozvoljeno da obećava nešto i za što možda nisi siguran da će moći da bude realizovano. A možda on ima odluku svršenog čina. Ono što je jasno, da jedna slika koja je stvorena u srpskom javnom mijenju o tome kako eto, i NATO zazire od stvaranja kosovske vojske, nema opravdanja realnosti. NATO samo jasno definiše bezbjednosne prilike na Kosovu koje mogu da tek sa definicijom kraja misije KFOR-a dovedu do preuzimanja odgovornosti za odbranu tog teritorija od strane organizacije koja bi bila stvorena na tom području, odnosno vojske Kosova. To je ono što za NATO nije prihvatljivo i mislim da poruke Brisela, poruke Vašingtona i poruke iz drugih zemalja koje su članice NATO su jasne u tom kontekstu. Nisu na zapadu protiv stvaranja vojske Kosova, jer da se razumemo, zemlja koja je pristala i priznala samostalnost Kosova, naravno da prihvaća i postojanje vojske Kosova. Bilo bi apsurdno drugačije tumačiti, ali tek onog momenta kada se definiše kad snage NATO odlaze
odlaze sa prostora Kosova i Metohije. Jer taj datum zapravo omogućava sa stanovišta Zapada početak funkcionisanja vojske Kosova kao jedne svrsishodne smislene organizacije i zaokruživanje tog projekta stvaranja samostalnosti Kosova. Naravno, kada govore o tome Amerikanci, pa priznali su Kosovo i podržali su Kosovo u mnogim dosadašnjim političkim izazovima i naravno da je apsolutno očekivati da će Vašington da kaže ne za stvaranje vojske Kosova. Ali onda, što jasno je McLean rekao, kada to bude odgovaralo jednom tom mehanizmu prenošenja odgovornosti od strane međunarodnih snaga na snage vojske Kosova. To je zapravo sa stanovišta Zapada tabu tema. Ne može Kosovo da odlučuje o tome, jer u ovom trenutku strane snage su te koje su razmeštene na prostoru Kosova i Metohije i on odlučuje o tome šta će da se dešava. U onog momenta kada NATO kaže mi ćemo da odemo do 31. decembra koje god godine, onda može da se priča o stvaranju vojske Kosova. Naravno, uvijek postoji i mehanizam svršenog čina i mislim da su vlasti iz Prištine do sada jako dobro koristile taj mehanizam, jer su shvatile da ako odlučno postupite na međunarodnoj političkoj pozornici, onda prihvaća se od strane Zapada rešenje koje je nametnuto uz nešto gunđanje, ali se prihvaća kao takvo. Historikisht nuk është hera e parë që tashim tha që fillon iniciativa të cilat nuk i pëlqejnë botës, po pastaj i pranojnë. Edhe UÇK-ja, jo si iniciative të tjera natyrisht, po si fenomen që u shfaq në Kosovë, ishte diçka që si pëlqente e botës. Po edhe shpallja e pavarësisë nuk ishte diçka që shumë kush në botë nuk, mirë po më në fund e pranun. Por du të them këte, shteti është një institucion tepër serioz dhe shteti organizohet në bazë të skenarit më të keq. The worst case scenario, i thoi në anglisht. Edhe skenari më i keq për Kosovën është sulm ushtarak nga ana e Serbisë, dhe më thonë të vetmin, nëse themi, ta qujmë anmik në region në kemi. Edhe do t'ishte jo serioze që kur në fqinësi ke dikend, që madje edhe në kushtetut të quan pjesë të teritorit të ti, mos të mendosh që të mbrohesh prej ti. E tash, sa taktikisht, hashim tha që je ka mendu mirë krijimin e ushtrisë, edhe në veçanti sa mirë e ka llogarit kostën, ajo është tjetër punë. Edhe mu nëse më pytni a i nevojitet Kosovës ushtria, a duhet të ketë Kosova ushtri, unë e them po. Mirë po, unë në anën tjetër edhe përfaqësoj idenë e cila besoj një ditë do të bëhet se një ushtri shqiptare në Ballkan veç ekziston, edhe besoj se në të ardhmen do të mbetet ashtu. Serbia faktikisht nuk ka ndonjë vendim që ka të bëjë me Kosovën, e ndaj cilit nuk ka pas çësje jo vetëm destruktive, por edhe armiqësore. Serbia kategorikisht e kundërshtoi shpalljen e pavarësisë së Kosovës në 17 shkurt 2008. Serbia mori iniciativën për ta nisë në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë vendimin e shpalljes së pavarësisë dhe ka qenë një kujdestar se përket mundësisë së përparimit të shtetit të Kosovës si mëvecuar dhe i pa kapur për prej Beogradit. Zyrtar, dhe me thonë. Dhe Serbia në këtë rafsh, edhe në raport me forcët e sigurisë të Kosovës, konkretisht me forcët armatosura të Kosovës, mban qëndrim jo vetëm destruktiv, vazhdon të ketë qëndrim armiqësor, duke propaguar se pasjen, duke propaguar çështjen që në qovë se Kosova do të ketë ushtri, kjo do të jetë kërsnim për ne, dhe neve kemi faktuar në disa raste si shtetë dhe si shoqëri se neve nuk prezentojmë kërsnim për Beogradin as për Serbinë si shtet mrenda kufive të vetë shtetënore. Dhe kushtetues në kuptimin e asaj nevojës imediate që e ka Serbia për po edhe ndryshimet kushtetuese, që i bie hjekjen e preambules. Konform kësaj,
konsideroj që ushtria e Kosovës, konkretisht forcat armatuese të Kosovës, nuk do të jenë në asnjë metodë, në asnjë mënyrë kërcënim për Republikën e Serbisë, për qytetarin e Republikës së Serbisë, mirë po do të jenë siguri, do të jenë kundërpesh e çdo tentative për të kërcënuar Republikën e Kosovës. Ato në një formë ose tjetër do të mund të quheshin jo vetëm forcat armatuese, por njëkohësisht janë forcat mbrojtëse të Republikës së Kosovës, që nuk kanë synim të sulmojnë askën, por kanë synim që të mbrohen dhe të jenë pjesë e synimeve tona eurointegruese, konkretisht të paktit NATO. Dhe në momentin e pasjes së kësaj ushtrie, neve në hapën dyrë të asaj e synimit tonë si shtet, që është antarësimi në NATO, si nevojë imediate para çdo antarësimi tjetër të mundshëm të shtetit të Kosovës. Konform kësaj, unë konsideroj që Serbia do të ndaloj propagandën e vetë, kërshi lëvizjeve për parimeve të Republikës Kosovës, të shtetit Kosovës, nga se nuk është duke i bën mirë as qytetarit vetë, as vetës vetë, dhe konform kësaj do të duhet ishte një të tregojt, ndalonte me politikat e veta, armitësorën dhe Kosovës të fillonte me politika kooperuse, duke qenë përplotësuese e ushtrisë arshme të Republikës Kosovës. Stvaranje vojske Kosova je još jedna cigla u gradnji nezavisnosti Kosova. I naravno da Srbija sistematično pokušava da uspori taj proces tamo gdje se god pruži prilika. I u tom kontekstu protivljenje Srbije ulasku u Kosovo, UNESCO ili bilo koju recimo sportsku asocijaciju, koliko god izgledalo da je primjereno neke stvari koje su mnogo manje politički bezbjednostno teške porediti, ipak je ekvivalent situacija oko vojske Kosova. To je borba za simbole. Nastojanje da se oteže, da se uspori stvaranje i verifikacija na međunarodnom planu nezavisnosti Kosova, a ono što je ozbiljno pitanje jeste što vojska Kosova predstavlja u odnosu na NATO, jer vojno-tehnički sporazum potpisan u Kumanovo juna 1999. godine, NATO je na sebe preuzeo, odnosno međunarodne snage KFOR, koje jesu izjednačene u ovom trenutku sa NATO, preuzeo su sebe odgovornost za bezbjednost i prilike na Kosovu. I ako govorimo o zaštiti tog prostora, onda je to tema koju radi, može da obavlja samo NATO. Onog momenta kada bi kosovske snage preuzele to na sebe, vojska Kosova, tog momenta gubi funkciju misija KFOR i tog momenta nestaje i zadnji instrument koji Srbija ima za uticaj na zbivanja na Kosovo i Metohiji, indirektno. I znam da zvuči paradoksalno, ali u Srbiji u kojoj najveći dio javnog mijenja se oštro protivi NATO i gdje zaista govoriti na javnoj sceni afirmativno NATO donosi mnogo negativnih poena, ta ista Srbija zvanično traži od NATO da ne smanjuje snage na KFOR-a, da one ostanu u maksimalnom obimu koliko god to moguće, jer to je i kroz vojno-tehnički sporazum i kroz rezoluciju 1244 jedan od retkih mehanizama kojima može da se afirmiše neki od srpskih političkih interesa. Onda u trenutku kad kažete da vojska Kosova postoji, ona preuzima na sebe i ono što svim zemljama u savremenoj terminologiji je prva misija oružanih snaga, to je odbrana teritorija, to je onda zaista jedna tačka na projektu stvaranja nezavisnog Kosova. Tako da tema stvaranja vojske Kosova je prvorazredno politička i emotivna, medijska, a ne striktno bezbjednost. Shifone, nuk e dit, para se të krijosh një ushtri, duhet, është një procedur te për e gjatë e se qëfar ushtri e për dënë, qka duhet të banë një ushtri, a duhet të sulmon dukent, a duhet të mbrot, se të miremi vesh, dalimi mes ushtris edhe forcës mbrojtëse është se ushtria ka kapacitete ofanzive, ndërsa forca mbrojtëse ka kapacitete vetëm mbrojtëse. Sa jemi ne në gjendje të mbrohemi prej një sulmi ushtarak sërb, mendoj se jemi shumë në gjendje të mbrohemi, mendoj edhe tash, madje, Serbia nuk ka kapacitete, se edhe gjatë luftave të 90-tave u dëshmu se ushtria e atërshme Jugoslave, për arsye se ishte e trajnume si ushtri mbrojtëse, nuk ishte në gjendje asë Vukovare, gjithkund, kundër mërë ofanziv, dështoj. Unë e besoj se një ushtri kosovare nuk do të ishte, ashtë se gjithë si e planifikojnë ata që miren me këtë punë, po nuk do të ishte qmend që ushtrinë sërbe ta konfronton në kufi.
dhe me thonë, ma dje dhe një shtetë tepër I sofistikum si Zvicra e ka strategjin e, që thonë, war of attrition, luftë e raskapitjes, e lëshën invadusin me hy, mrenda, dhe pastaj mbajtjen e vendit ja ban të pamundën. Në Beograd e din këtë punë, e din se në Kosovë hyjet, po në Kosovë vështirë rihet. Edhe prandaj mendoj se është krijimi I ushtrisë efikase, është një punë shumë objektive, dhe me thonë, Kosova mund të ketë një forcë e cila dhe të ishte njaftueshëm zbrapës për Serbinë që mos të futet në avantura të tila. Sama vojska ili armija, da je tako nazovemo, je sastavni element državnosti jedne države. Vojska čuva suverenitet I teritorijalni integritet jedne zemlje. Samim tim bi se zaokružio jedan proces teritorijalnog integriteta, odnosno celovitosti Kosova kao jedne zemlje, da je tako nazovemo. To je veliki problem, da objasnimo malo preciznije. Jugoistočna Evropa, ovaj deo jugoistočne Evrope, ima oko 50 miliona stanovnika, 11 zemalja je tu, 5 je u NATO. Ovaj naš region ovde spaja I Sredozemlje sa Evropom I Bliski istok, da kažemo Malu Aziju I Jadransko more. Znači, veliki je kapacitet neiskorišćenih prirodnih resursa. Opet kažem, sve se vrti oko neke ekonomije. Da bi neka vojska bila vojska, svaka vojska je jako skupa. Ali kad pogledate koliki je BDP Kosova, znači, pitanje je kako bi se ta vojska izradila. Drugo, I dalje je na snazi rezolucija 1244. Ne treba zaboraviti da se Srbija povukla sa Kosova, povukla je svoje vojne I policijske snage, potpisaš si Kumanovski sporazum I rezoluciju 1244 pod saglasjem da jedine oružene formacije na Kosovu bude KFOR. Posja ushtrisë për shtetin e vetëm në fillim që është nevoj imediate dhe treguesi për mbylljes e këti rrethit nevojave që I ka subjekteve specifike që I ka shteti pamërsisht cili do qoftaj. Dhe konform kësaj, forcët armatuese të Kosovës janë jo vetëm për mbyllje e këti procesi, po janë nevoj për synimet tona integruse. Republika Kosovës, politike e saj, kanë do mendjen se përket antarësimit në NATO. Dhe kjo është një qështje pa kontestushme nga asë një palë në Republikën Kosovës. Konform kësaj, pasja ushtrisë Kosovës e mundësën tentativen tonë për plëtsimin e dëshirës edhe të vullnetit edhe të orientimit tonë politike dhe ushtarak antarësimit në NATO. Konform kësaj, kjo ushtri nuk dhe të bëhot pengjes për asë njërën palë. Këtë e kemi konfirmu edhe si shtetës është një në disa raste edhe momente, dhe unë konsideroj që nuk është vetëm nevoj e plëcimit të asoj halke, por diçka që përplëcon synimet tona integruse për të ndihmuar paqes edhe në botë jo vetëm vendin tonë. Për kjo e fundit me ndaj se është më e saktë. Ata e din atë që thash më parë, dhe më thënë, konfrontimi ushtarak sërbo-kosovar, se s'ka konfrontim sërbo-kosovar, konfrontimi dhe t'ishte sërbo-shqiptar, dhe me thënë, nëse vjendërit e konflikti mes Kosovës edhe Sërbiz, ushtria shqiptarë nuk dhe të rinë me vëzhgu që ka pëndodhë. Pra, qështja është aty, të efekti politikë që dhe ta kështë e krimi ushtrisë së Kosovës. Pra, Kosova me ushtri, do t'ishte edhe një hap, ndështa vendimtar ma largë asaj andrës sërbe që një dit ta këtë në Kosovë. Možda je ovo odlučujući trenutak da se preokrene politika u nekom drugom pravcu. Šta hoću da kažem? Tek kada? Kada bi Srbija insistirala na tome, kada se bude vratilo 250.000 raseljenih
Srba na Kosovo, kada im se bude vratila imovina, kada se budu otkrili počinioci svih zločina i Srba i protiv Srba i protiv Albanaca, da kažemo, znači protiv jednih i protiv drugih, i kada bude sva komandna struktura iz bezbednosti snaga Kosova, koja je učestvovala u OVK, ne bude bila tu, kad budu doveli mlade ljude koji će da vode priču, koji nisu učestvovali u ratnim dejstvima, kad se bude vratila oduzeta imovina i otkrili svi počinioci i kaznili svi, procesuirali svi izvršioci zločina ratnih, onda možda može postojati neki signal da počne neko, da se razvija neko poverenje Srba u kosovske institucije, a samim tim i da se krene priča oko učešća Srba u toj nekoj budućoj vojsci. Znači, da se razumemo, znači, da li će to Kosovo ikada uradi, ne znam. Ne verujem. Jer da su hteli do sada da vrate 250.000 i da otkriju ratne zločince i evo vidite kasni sad i specijalni sud malo i tako dalje, Srbija može da igra na tu kartu, da uslovi, da kaže možda bilo bi prihvatljivo da se formiraju, a onog trenutka kada budete vratili sve Srbe i kad se bude vratila imovina i kad se bude otkrili i procesuirali svi ratni zločinci. Gjithsesi, Serbët e Kosovës janë bashkëqytetarët e mi të një komuniteti tjetër, të shtetit Kosovës, dhe cilët do të jenë ndihmuesit e ndërtimit të këtij shteti. Vazhdimi i tyre për të ndjekur politika destruktive të instruuara nga Beogradi, pra me instruksione nga Beogradi, janë të dëmshme edhe për ta. Atë çka e fitojnë qytetarët shqiptarë të Republikës së Kosovës me pasjen e ushtrisë së Kosovës, po të njëjtën gjë do ta fitojnë edhe qytetarët e komuniteteve tjera, serb, bosnjak, turq, rom, ashkali dhe të tjerët. Pra, do të ketë ekuivalent në ato çfarë fitohet prej pasjes së ushtrisë, njëkohësisht prej asaj çka Kosova do të përparojë, do të kenë dobi të gjithë qytetarët të Republikës së Kosovës pa dallim të çfarë do frekuencë dalluese qofshin ata. Konform kësaj, unë nuk shoh që ndonjëri prej grupeve etnike në Kosovë do të mund të ndjej i kërcënuar, përderisa vetë participon në shtetin e Kosovës, në ushtrinë e Kosovës, në policinë e Kosovës, në diplomacinë e Kosovës dhe në gjitha instancat tjera përbërëse të shtetit Kosovës. Vojska Kosova kao takva u ovom trenutku postoji kroz kosovske snage bezbjednosti i to je pitanje verifikacije projekta državnosti Kosova po volji vlasti iz Prištine. Naprosto, to je jedan prirodan proces. I tu ne može da se gradi emocija da li je to loše ili dobro. To je naprosto neminovnost. Ako je 100 država priznalo Kosovo, takva je jedna struktura kada se kaže da je država, ona ima svoju vojsku. Nema zaista prostora za emocije. Činjenica je da svaka država nastoji da ima svoje oružane snage koje ispunjavaju u savremenoj terminologiji tri misije. Odbranu zemlje, učešće u multinacionalnim operacijama, to je ona međunarodna odgovornost koja se podrazumijeva i podrška civilnim institucijama i stanovništvu u slučaju prirodnih i veštački izazvanih katastrofa. Alternativat që do të mund gjente Beogradi zyrtar për të interferuar në procesin e formimit konkretit të transformimit të forceve të sigurisë Kosovës në forcat armate osura mund të jenë të ndurëndurshme. Dhe unë nuk e lo asë një opcion të pa mund shumë se përkes kësoj tentative. Sa do t'jenë ato të realizushme, unë nuk kam një mendim. Për arsyesë është faktu disa herë sa kanë qenë të mundshme të realizushme ato që farë Serbia i ka inicu qoftë përmes instancave të ndërkombëtare, qoftë përmes instanca politike që neve i kemi konsideruar në uniformës e tjetër, jo të gjitha, por disa, si dorës gjatore Beogradi zyrtar. Dhe kjo dorës gjatore Beogradi zyrtar ka qenë mjaft aktive, mirë po në konsideruar që edhe politikanë serbë në Kosovë do të duhet të zhveshëshin nga imaginata se pasje e forcës sigurisë Kosovës do të ishte dëmshme për ta. Forcat e armatosat Kosovës nuk janë të shqiptarve. Ato janë forcat armatosat të Republikës Kosovës, qytetarëve të Kosovës, pjesës cilit korpus janë edhe qytetarët e komunitetit serbë në Kosovë. Dhe konform kësaj, pavarësisht tentativave, Beogradi njëkohësisht ka disa obligime që do të rridhin më si pasoj e synime të tyre për integrimin evropiane, që njëra ndër çështjeve është edhe ndryshimet kushtetuese.
Dhe më gëzdojnë që edhe Bashkimi Evropian do të ketë një qasje më presionuese ndaj Beograd zyrtar, dhe të mos luaj rolin e agresivit dhe armiqësorit në çdo proces, në çdo tentativë ku Kosova pretendon të zhvillohet si shtet. Unë nuk duhet të fajsoj, dhe më thonë, veç e veç dhe në mirë po konzorit që politikat zyrtarët të Serbis do, nuk i shërbejnë asë atyre me pas këtë qasje agresive ndaj Kosovës. Konsideroj që me ndryshimet edhe kushtetuse, po edhe me ndryshimin e mendësisë politike edhe momentit të afrimit ku Serbia do tjetë pjesë e Bashkimit Evropian, të ketë një qasje ndryshe dhe Kosova edhe me mushtrinë e vetë, edhe me gjithë konglomeratin e vetë përbërës shtetënorë, nuk do të shihet më si armiqësore, përkundrazi do të shihet si dorë ndihmës për të sjellë paqen këtë pjesë të Ballkanit të ashtu quajtur perëndimor. Srbija ne može ništa durati u ovoj poziciji koja se sada nalazi u toliko što je NATO taj mehanizam, NATO taj koji odlučuje o tome što se dešava na Kosovu i Metohiji i Srbija kao zemlja koja želi da bude dio evroatlantskog Srbija kao zemlja koja želi da bude dio evroatlantskog integracionog procesa mora da sledi neke stavove NATO i za razliku od vlasti iz Prištine koje su često pokazivale jednu čak otrasitost, odlučnost u donošenju odluka, Srbija se ponaša kao primjeren džak i bez obzira na medijsku buku koja se diže, bez obzira na agresivne naslove u novinama, srpska politika vrlo dosledno poštuje ono što kaže Brisel. Evo recimo jedan naizgled trivialan primjer je kontrola vazdušnog prostora, radarski položaj na Pančićevom vrhu na Kopaoniku koji se nalazi 50 metara od granice sa Kosovom. NATO je uništio 99. za zaštitu vazdušnog prostora Srbije. To je jako značajan položaj. Srbija je mnogo puta postavila pitanje da li možemo da obnovimo tu radarsku stanicu. Stav NATO je bio negativan i Srbija to poštuje. Srbija ni u jednom momentu nije napravila presedan i nije pokušala da uradi nešto samo inicijativno. Jako ne vjerujem da bi bilo ozbiljnih posledica niti bi NATO iskoristio ne znam kakav mehanizam sile da bi sprečio postavljanje radara. I na kraju, a to je zapravo kroz jednu simboličnu priču potvrda kako Srbija rešava probleme, Pančićev vrh za sad nema radar, ali kontrola letenja Srbije i Crne Gore postavit će radar na drugi položaj kod Vranja, pa će onda civilni radar dobilja dio posla u kontroli vazdušnog prostora i onda je, što se kaže, vuk sit ovce na broju. Srbije će imati radar koji pokriva južni pravac, ali to neće predstavljati narušavanje dogovora sa NATO o to po kojima NATO odlučuje da li je moguće uspostaviti vojne instalacije u kopnenoj zoni bezbjednosti i sve ono ostalo što je sadržano u vojno-tehničkom sporazumu, do sad se pokazalo da Beograd dosledno poštuje. Srbija malo toga šta može da uradi, ali drugi partneri Srbije ili drugi čak i u NATO-u i na istoku i na zapadu mogu mnogo toga da urade da taj proces se, ne da kažemo, prolongira zato što bi to odgovaralo Srbiji. Lično mislim da će sve ići, do 2019. neće se raspravljati uopšte oko toga, zato što će to ići u paketu sa poglavljem 35. Poglavlje 35 je celo oko Kosova. I koliko znamo, Zapad planira, odnosno i NATO i Evropska unija, da pred 2019. nema nikakve priče oko toga, tako da je sva ova priča dosadašnja, kad god albanskim političkim liderima padne rejting, oni se odmah uhvate, ajmo za nacionalnu priču, sad ćemo da pravimo vojsku i tako malo podižu svoj rejting. Nerealno je da sada se formira vojska Kosova. Përfaqësuesit e komunitetit në Kosovë, brenda institucioneve, shtetënorët e Republikës Kosovës, kanë ditur të jenë destruktiv në disa momente. Veç destruktiv ata kanë qenë edhe bojkotues. Veç bojkotues ata kanë qenë edhe mos pranues të angazhimit tyne. Domethënë kanë marrë pagën pa punë. Dhe unë konsideroj që qytetarët e komunitetit serb në Kosovë do të duhet të ishin më të kujdesshëm në zgjedhjen e përfaqësuesve tyne. Pra të mos zgjidheshin në kushte normale. Ata të cilët në proceset kyçe për edhe komunitetin serb cili jeton në Kosovë, po edhe për qytet për shtetin në cilin ata jetojnë, ata kanë ditë të jenë jo vetë bojkotues, jo vetë kundërshtues, po edhe mos pranues të sfidave të cilat kanë ardhur si pasojë rrethonave. Konsideroj që neve kemi pas një dialog, pavarësisht se është rekomanduar dhe kemi një rezolutë e cila unë shpresoj që të respektohet, sa i përket ndërprerjes së këtij
formacionit dialogu cili po zhvillohet aktualisht ose është zhvilluar aktualisht në Bruksel mes Kosovës dhe Serbisë. Dhe ky lloj dialogu kalohet me instanca të tjera të cilat do të kenë një fazë kadence se përket njohjes së dyanshme mes vendeve tona. Konform kësaj, ka pas një mungesë së dialogut brenda domethënë Kosovës mes komuniteteve, konkretisht serbe-shqiptar, por edhe të tjerëve. Pra po duhet të quajmë dialog mes komuniteteve, jo dialog për të formuar koalicione dhe qeveri. Nga se dialog për të formuar koalicion qeveri, dialog edhe serbo-shqiptar ka pas në Kosovë. Mirë po një dialog i mirë fillë që përfaqësuesit, konkretisht si presidenti, kryeministri, sekretari i parlamentit, të jenë përfaqësues gjithë përfshirës. Tërim tani, komuniteti serb, përfaqësuesi komuniteti serb në Kosovë, kanë qenë pjesë përbërëse e koalicionimit me qeveritë në Kosovë. Dhe unë konsideroj që të ngresh në arsyen që neve nuk kemi pjesë në Bruksel, nuk është pak sa patetike. Kjo i bjen sikur të thotë një parti ekstra minorene e komunitetit shqiptar, kongresit shqiptarëve në Kosovë, që unë nuk ndihemi përfaqësuar për çështje po përfaqëson një që s'u votu. Kjo është pak sa patetike. Dhe unë nuk është çështje relativizimi të çështjes. Mirë po konsideroj që në Bruksel, Kosova është përfaqësuar, gjithë qytetarët e Kosovës në instancën cila ka qenë vendosur. Dhe unë konsideroj që në dialogun potencial të ardhshëm, ku do të ishte fundi i dialogut të formatit njohje mos njohje se përket të dyanshmërisë së shtetësisë, dhe të kalohet me një format të bisedimeve tjera, të ekvivalent me bisedime që mund të ketë Shqipëria me Kosovën, Shqipëria me Republikën e Jugosllavisë së Maqedonisë, Kosova me Serbinë, pra të jetë një dialog niveleve të barabarta për çështje të cilat kanë të bëjnë për dy anët e vendeve tona. Në Balkan je jasno da imamo etničke podjele. I bilo bi absurdno očekivati da Srbi prihvate jedan mehanizam koji Matica ne prihvaća. Ako Beograd kaže da nije prihvatila vojska Kosova, onda potpuno je racionalno očekivati da bi zapravo, tako bi valjda trebalo da bude, da oni koji se osjećaju etnički Srbima poštuju ideju Beograda, gdje god da se nalaze. Jer da se razumemo, i srpski i albanski narod imaju zajedničku eksteritorijalnost. Imaju tu jedno vrlo osjetljivo pitanje ako živite negdje drugdje, po nekim drugim vlastima. Da li ste vi lojalni tim vlastima ili ste lojalni svom etnosu? To je nešto što je možda tabu tema spajati u istoj rečenici Srbi i Albance za mnoge nacionaliste. Ali to je činjenica. I srpsko pitanje na Balkanu je jako ozbiljno, jednako koliko albansko, jer Srbi imaju i svoju gotovo podržanu organizaciju kroz entitet u Bosni i Hercegovini, Srbi su u Crne Gori, Srbi su i na Kosovo i Metohiji. Bez obzira što Beograd ne može da prizna postojanje samostalnog Kosova, činjenica da se očekuje politička lojalnost Srba koji žive u ovom trenutku na prostoru Kosova i Metohije. Trenutno ima 46 Srba u bezbednosnim snagama Kosova, 22 Bošnjaka, koliko, po mojim informacijama. Sve institucije na Kosovu su po ustavu Kosova dužne da ispoštuju reciprocitet učešća manjinskih zajednica. Znači da bi u tim bezbednosnim snagama trebalo da bude najmanje 10% Srba i 10% ostalih nealbanaca i ne Srba, da se tako izrazim. To nije ispoštovano ni u promilima. Svega, albanska nevladna organizacija Kipred je radila istraživanje jednog gde svega 1,83 Srba imate na 100 vojnika. Znači, to je daleko od onoga što treba se ispoštuje 10%. Mislim da Srbi nemaju šta da izgube ako ne budu deo tog procesa. Mi smo radili jedno istraživanje gde 87,7% Srba smatra da ne treba da se formira vojska Kosova, a ukoliko dođe do formiranja vojske Kosova, oko 75% Srba smatra da Srbi ne treba da budu deo te kosovske vojske.